Doktoresh Najada, fillimisht do më lini t'ju komplimentoj për lukun e ri, ju shkon shumë. Dhe kam një pyetje faktikisht që ka të bëjë me këtë. Jeni duke përgatitur imazhin tuaj të politikanes ardhshme, të deputetes ardhshme, apo është një nga ato fazat që na kap të gjitha ne femrave dhe duam një ndryshim total? Ju falenderoj për komplimentin. Më pëlqen e thënë dhe nga njëri i medias që kam ndryshuar lukun për mirë. Vendimi ishte për të qenë realiste, unë do dilja në një emision me fëmijët dhe gjykova të ndryshoja fillimisht për ata, por në fundit gjithë ky vit pandemie ishte një vit i mundimshëm, i lodhshëm dhe kishte brenda shumë ngjarje ku vetvetiu dhe pamja jon, pra e gjithë kolegëve në spital ka ndryshuar në favor të shërbimit të pacientëve dhe pse jo njeriu e ndron lukun edhe për pjesën politike. Doktoresha, të gjithë pa dyshim duam që në parlament të përfaqësohemi nga njerëz profesionist, nga njerëz të cilët janë të arritur në karrierën e tyre, pa dyshim nga mjek. Por jemi ende në mes të pandemisë dhe ju drejtoni një nga qendrat kryesore spitalore për luftën ndaj këtij virusi. Në etikën e mjekut, a përligjet kjo lënie në gjysë e kësaj betaje për të ndërmarrë një betejë tjetër? Atëre, për hir të vërtetës, unë kam thënë dhe përsëris që unë nuk do e lë pjesën e betejës me Covidin. Unë do vazhdoj punën në spital, sikurse më shikojnë në mënyrë të rregullt, deri tek pacienti i fundit, që uroj dhe shpresoj të vi sa më shpejt dita që ne ta mbyllim pjesën e pandemisë. Dhe tjetra anë është që unë do vazhdoj të punoj në kushtet e spitalit. Si mjek. Për këtë takimeve elektorale si do e bën? Për të qenë korrekte me juve, unë duke qenë se vazhdoj punën çdo ditë në spital, nga mëngjesi deri në darkë, takimet e mia nuk kanë qenë as pak fizike, kanë qenë më shumë komente në pjesën e strukturës online, kështu që unë realisht nuk është se kam pas takime me votuesit në kudo ku janë nëpër Tiranë. Për të folur doktoresha për pjesët e brendshme të sistemit shëndetësor, është thënë se çdo ditë në diskursin politik tema e koncesioneve në shëndetësi, koncesionet që kanë të bëjnë me disinfektimin, ato me check-upin e të tjerë. Pra koncesione dhe shërbime të cilat ofrohen nga privati ose siç opozita i quan klientët e qeverisë. Ju si i shihni këto koncesione, këto shërbime të cilat ofrohen? Tërë, unë do flasë në pozicionin e i doktori që përballet edhe me pjesën, ose është përballet me pjesën e pacientëve që janë nështruar check-upit dhe ju siguroj në këndvështrimin e i doktori që i ofrohet një pacienti check-upi në mënyrë falas, ju siguroj që janë kapur, pra janë evidentuar sëmundje që nëse personi nuk do i kështë bërë në kushte normale, pra të shëndetshme, vështirë se kishte për të prekur sëmundje dhe janë prekur, janë evidentuar jo pak sëmundje infektive, që pikërisht nëpërmjet një ekzaminimi rastësor, që është check-upi, ata kanë gjetur, pra kanë evidentuar fillimin e një sëmundje e cila do ishte shumë problematike, po të gjehi atëre kur pacienti do kishte shumë mankesa dhe në këto raste e quaj shumë të vlefshme pjesën e check-upit, pra që kryhet në kudo nëpër shërbimet mjekësore shqiptare. Përsa i takon pjesës sterilizimit, duke qenë se mbuloi pikërisht sëmundjen infektive dhe një nga problematikat që ka mjekësia shqiptare, kryesisht ajo spitalore, është ekzistenca e infeksioneve nozokomiale apo spitalore si pasoj e përdorimit të mjeteve që nuk kanë qenë të sterilizuara. Jo se më parë janë përdorë mjete të pas sterilizuara, por natyrisht sterilizimi në standarde bashkohore ul rrezikun e infeksionit, ul buxhetin e përdorimit pa kriter të antibiotikëve, sepse në qoftë se ti izolon një shkaktar gjatë një analize laboratori, godet me antibiotikun e duhur dhe në fund fundit ti kursen buxhetin duke përdorur atë që duhet dhe në kohën e duhur. Pra ju ende e shihni në pozicionin e mjekut dhe jo në ato të politikanit? Sigurisht, unë e shoh në dy këndvështrime, ju siguroj që në pozicionin e një doktori që e ka prekur me dorë pjesën e check-upit apo pjesën e sterilizimit, ju siguroj që është fjala ime si profesioniste, është e fort, por natyrisht tashmë e shoh edhe në pozicionin e një politikane nëse do zgjidhem në
kuvendin e Shqipërisë. Ju në fakt jeni e dyta në listë, kështu që besoj se është e garantuar fakti që do jeni deputet e Parlamentit të Shqipërisë. Kur mbarojnë zgjedhjet, quhesh që nëse ke fituar apo jo, pa shkak se kam bindjen absolute që skuadra e Partisë Socialiste ka përqen fituese në qytetin e Tiranës dhe në gjithë Shqipërinë. Doktoresh Najada, nëse do ju ofroj posti I Ministres Shëndetësisë, do e pranonit? Unë akoma nuk jam zgjedhur deputete në kuvendin e Shqipërisë dhe as nuk e kam menduar, sinqerisht ja u them pozicionin e Ministrit Shëndetësisë, kështu që është një pyetje pa përgjigje për mua. Nëse e mendon për pak çaste? E vështirë ose krejt e pamundur. Duke parë nga pozita tuaja si mjeke, së fundja jeni ju të parët e cilët përballeni me problematikat e sistemit shëndetësor. Si paraqitet sot sistemi shëndetësor në vendin tonë dhe do doja të dija shumë ku të çalon? Atëre, natyrisht që pandemia tregoi vlerat e sistemeve shëndetësore ku donë për botë dhe defektet e sistemeve shëndetësore ku donë për botë, sepse ishte një gjë e papritur që gjithë sistemi shëndetësor botëror nuk e gjeti të përgatitur. Megjithatë, ju them me bindje që në masat e marra që nga janari I vitit 2020, pra në takimet tona të komitetit ekspertëve apo të task force-s ku ishin gjithë pjesa që tashmë dihen kush kanë qenë anëtarë të këtij komiteti apo të task force-s, të këtyre strukturave dhe që janë edhe aktualisht kanë bërë më të mirën e mundshme që nga gjitha burimet në sistemin shëndetësor të nxirrni më të mirën dhe ju keni dëgjuar skenari parë, skenari dytë, I treti apo I katërti që do të aktivizohesh në rast pandemie dhe të gjitha ato angazhime që ishin nga ana mjekësore treguan që u kryen në mënyrë mjaft korrekte. Natyrisht që në sistem shëndetësor a ka element për të përmirësuar absolutisht po dhe në fund fundit një qeveri që kërkon të vi pra që kërkon mandat, vjen me premtime reale për të çuar deri në fund ato që janë filluar dhe pse jo për të bërë dhe element të ri për sistemin shëndetësor në Shqipëri. Nëse ju mundeni të më përmendni disa prej problematikave që ju I hasni çdo ditë ose aty ku duhet ndërhyrë sepse ka nevojë. Pjesa e parë është që popullata shqiptare e para të rikthehet në normalitet. Dhe duke u rikthyer në normalitet, ti kthehesh në normalitet dhe në pjesën e sistemit shëndetësor. Në fund fundit kjo kohë tregoi që mjeku I shërbimit personor ishte shumë I domosdoshëm. Në muajt e parë nuk ishte aq shumë aktiv sepse si pasojë e mbylljes së Shqipërisë ishin kryesisht sistemi I pjesës online, por struktura e personorit duhet fuqizuar më tepër dhe po ashtu njerëzit duhen bindur që vendi I parë ku shkohet për të bërë vizitën mjekësore, është mjeku I familjes dhe pastaj vjet në për urgjencat e spitaleve. Kjo është një histori e cilë ka lidhje me për para pjesës e Covidit që ne ndesheshim. Pra në urgjencat tona me pacient që referoheshin, pra vinin nga shtëpia në kusht e spitali, besoj se referimi të tyre si pas strukturave është një element rëndësishëm I cili nga detyron të Covidi e nëzori në pa që po, qënë ka e mundur që këta njerës të vikan të referohen në kushte spitalore. Dhe naturisht ka element për të regulluar, por unë në situatën që jam kam dominancë kryesore që të mbylli me sukses pjesën e pandemis dhe pa diskutim të mbylli me sukses pjesën e procesin e vaksinimit I cili është një element bazik që ne të mbyllim apo të vidita për të mbyllur pjesën e pandemis ose të minimizohet numri I personave të infektuara apo të shtruar në përspitale. Doktoresh Najada, ju kandidoni në siglën e Partisë Socialiste. Si e shihni sot këtë forcë politike? Unë sigurisht që kandidoj në siglën e Partisë Socialiste, së pari duke pasur besim tek forca politike, së dyti duke respektuar punën e qeverisë që ka bërë gjatë së kohë dhe absolutisht duke respektuar punën që e kam parë reale në menaxhimin e pandemisë, dhe duke qenë se e kam bindje këtë pjesë, ndaj dhe u afrova pranë skuadrës Partisë Socialiste. Në garën për Tiranën keni përball nga krau kundërshtar, vetë kreun e Partisë Demokratike Zotin Basha, për të vijuar më pas me zonjën Tabaku, le themi figurat e cilat kanë një karierë politike. Si e shihni përballjen me ta?
Unë kandidoj për partinë socialiste, kështu që unë duke pasur besim që është partia fituse e këtyre zgjedhjeve, duke pasur besim të ata njerëz që përfaqësohen në atë parti, duke qenë bindur dhe të elektorati, besoj që partia socialiste do të jetë fituse e këtyre zgjedhjeve. Ka një figurë të partisë demokratike të cilën ju e vlerësoni? Që e vlerësoj? Pa diskutim që kam kolegë që janë pjesë e strukturave të partive të tjera dhe me nuk është jemi të ndarë si njerëz, ne jemi të ndarë politikisht, për të ndarë në kuptimin human, sepse po ndodhë dhe kjo do jetë një gjë shumë e të mërshme. Do flisja për doktoresh Mira Tabakun, që kam kolege dhe shoqe shumë mirë për para pandemisë. Tashmë kemi një vit që jemi të shkëputur nga kjo pjesë. Pra gjukoj që ka persona me integritet edhe në partitë e tjera, pa tjetër.